Jemi me Ministrin e Bujqësisë, Fatan Peci. Faleminderit, Zotri Peci. A mundesh me na tregu çka ndodhi sot këtu në Stamboll, për shkak se u konsideru si ditë historike për marrëdhëniet mes Kosovës dhe Turqisë, për faktin se për herë të parë po mbahet forumi mes dy shteteve, forumi ekonomik? Po është hera parë që organizohet një forum i tillë. Në marginat forumit, ne ishim një pjesë e delegacionit, një pjesë e qeverisë, ku prezentuam disa prej mundësit që ekzistojnë në vendin tonë dhe mundësinë e rritjes e partneritetit, rritjes e bilancit tregtar, po dhe njëkohësisht fokusi kryesor ishte orientimi ose tërheqja e investitorëve turq në sektorin e bujqësisë në këtë rast, ku thjesht prezentohet disa prej pikave kryesore, dhe për te prezentime dhe avantazheve që i realizum, ne kishëm edhe takime tashmë shumë të mira edhe pas prezentimit publik, edhe me interesime shumë konkrete në investime në sektorin e produkte ushqimore, pjesës industrisë ushqimore, po njëkohësisht edhe investime në sektorin e blegtorisë. Ishin dy-tri fusha shumë konkrete të investitorëve serioz të cilën shprehen interesimin e tyre, prezantuan pikpamjet e tyre dhe interesimin, por njëkohësisht u interesuan edhe për atë se çka mundemi ne si institucione dhe si shoqëni me ofru karshi investitorëve të tillë serioz në sektorin e bujqësisë. Për pas në këtyre termave ekonomik, çka do të thotë rritja e raporteve pas qene i antari i kabinetit qeveritar, rritja raporteve ekonomike, po ashtu edhe në fushën e siguris mes Kosovës dhe Turqisë? Ne po jetojmë në rrethonat kur janë shumë të rëndësishme buka, pushka dhe diplomacia. Kështu që në funksion të sigurisë ushqimore, bashkë me aspektet e sigurisë, janë dy tema që aktualisht e prekupojmë gjithë randin botëror. E Turqia në funksion të kësaj, kalumen, po dhe tash ka një rol të rëndësishëm qoftë në aspektin e prodhimit të produkteve bujqësore dhe ushqimore, po njëkohësisht edhe me teknologjinë e avancuar në sektorin e sigurisë dhe partneritetin që Kosova ka pas gjatë kësaj periudhe me autoritetet turke, janë në interes strategjik për Kosovën që të avancojnë edhe më tutje. Kështu që në funksion kësaj, me dhe marë për bazë që ky takim ka fillu me pjesën e takimit që realizum mes kryeministit Kurti dhe prezidentit Erdogan, ku pjesë e diskutime kanë qenë edhe çështjet e sigurisë edhe partneritetet e tilla, e vlerësoj që është e një rëndësie të veçantë, e aq më tepër që po përfundon në pjesën e margjinës e forumit ekonomik mes Kosovës dhe Turqisë, si synim edhe ambicie për të intensifiku raportet e mira bilaterale dhe në aspektin e rritjes e shkëmbimit ekonomik. Çka mundet Turqia me këto bashkëbisedimet që i patët edhe publike edhe me dyrë të mbyllura, çka mundet ose çka është interesi i tyre për Kosovën në fushat të cilat i mbulon për shembull dikasteri juaj? Po kanë një analizë bukur të thukt të nevojave të tregut kosovar, mandej Kosova ka një pozitë shumë përshtatshme gjeografike, edhe mundësi e investimit si një vend që ka taksat më të ulta, një vend që ka fuqinë punëtore, që si vendi me mesatarën më të re në vendet e bashkimit evropian, edhe rrjedhimisht është mundësi ideale që përmes prezencës në Kosovë mi shfrytëzu gjithë avantazet që i ka Kosova, duke shfrytëzu tregun e rajonit edhe me potencial të realizimit e eksportit në vendet e bashkimit evropian. Janë këto tri elementet të cilët thjesht është një mundësi e mirë ose atraktimit të afarizve turqë për të qenë prezent Kosovë, për shkak se pozita gjeografike, mundësia e aspektit të transporteve, mandej edhe projektet në cilët synohen të ardhme të realizohen, si kurse është ai i portit të thotë, ka me kriju një mundësi shumë favorshme për gjitha bizneset për qenë Kosovë, për të realizua farizmin e tyre, jo vetëm për nevojnë e tregut Kosovës, në radhë parë për tregun e Kosovës, për mandej për të rajonit bashkimit Europian dhe po dhe për tej. Portit të thotë në Durrës, e pa dhe t'fjallë? Po, do thotë, punëtimi pjesa e Hekurudhës që synohet të ndërtohet, që do të ketë daljen e portin e thotë. Faleminderit për kohën, ky ishte ministri